Një tentativë për të krijuar një opozitë të re në parlament, ne kemi shtruar pyetjen a mund të zëvendësojnë deputet të rinj opozitën në parlament, po jo, pavarësisht se sa prej tyre do hynë, kanë votuar, ma nxirrin çik sa është rezultati, sa kanë votuar, pra kanë votuar afërsisht 6100 veta për 45 minuta, pra 6100 veta, 37% thon po, 63% thon jo. Pra 37% mendojnë që mund ta zëvendësojnë, 63% mendojnë që nuk mund ta zëvendësojnë. 6100 votues në 45 minuta, votimi në vetvete është i hapur, besoj dhe komente duhet ketë dhe komente në të, po këto janë vetëm votat. Gjithkush mund ta shohësh, është në